Tash ti na kena bo muhabet begi si shpesh edhe din sa më i më ngucun edhe qysh më i më ngucun. Po. Tendencën për më të bo mu një keq nuk e kam asnjëherë, se nuk e kam problem. Po pe di, po jo që unë e lëndona, se për kundrazi unë e dona James e adhuroj se është ekstremisht e mirë. Eksakt. Mos t'i shkon ajo mbegu nëse kisha këqyrë. Të edin që edhe krahasojshin edhe me Luanën, edhe me ato, Po, edhe me e ato, di, për e shkak të kuptoj, po bukurisë, një njeri, me më krahasu me të se nuk jena, qysh me thonë, pe dina krejt. Këtë në rregull për ato, për që ata unë, se e poshtë, e pe, kur e thash dyqysh si këtë në hajgare, Po, këtë edhe në momentin e hajgare, po parë që u kthy, edhe thash, au preka, edhe direkt erdha më tonë, fal. E di, faleminderit që erdhe, unë e di për nderat sen, se ke mujtë edhe hiq mos me ardhë, se ki për detyrë, funi Jo, e funit. kam për detyrë se që si njeri jam. Po, u preka se dyqysh se prita për ti, hajte kisha prit për Edi që me to pak veti kum shtia bëden, Unë e kom po mujtë prej edhe mos më teje, thonë, fal, se hiq. me ty për kundrazi kom mirë, Po. e thash, what? Po më thot Ibro se e dona James. Se të din që unë kisha mujtë edhe hiq mos më thonë fal, edhe në fund kur vjen puna naj praj, mos nëse shumë për lok, kisha thonë, ajo është një femër shumë e bukur. Edhe unë e krahasova me të se është femër shumë e bukur edhe unë në opinionin tim s'ka çka me mu një keq. Po e reagimi jot, unë nuk jam i poshtër. Momentin që e parë që nuk je mirë, e dita që Unë edhe pavarësisht kesh qysh menoj nervoz unë- me veshje, se veshja nuk ka qenë e bukur veshja, po do të pak stilin. Okej. Veç mu ndallame më kishin lanë, edhe shumë trona, menzi kom Okej. nejt, ki gjak i kam. Do me thonë po. kë ke konë hazdër, veç edhe Jo më muhabeti kanë jam edhe hazër, u do me kry. thonë, unë Po. kesh nervoz, se nuk kesh veç me ty nervoz. Po. Unë edhe kesh të kajt, për shkak veshjes, edhe ti Okej. ma lëshove që ajo ke kulmi, do me thonë. Okej. E thash, okej, Benit, ndezu. Jo se unë asnjëherë nuk e kam qëllimin me bo dikon më një keq për qitë punë. Muj me lu lojën në që mënyra tjera përveç kësaj. Edhe muj me pas një Sidomos të specifik. paktën një femën. Edhe ajo po. Edhe ajo po. Kështu që veç për qitë rast ta bëden, unë e doshta me bo temën, po asnjëherë nuk doshta me zërë. Thash 2-3 herë, edhe Kesh nervoz që ta as nuk kënala me fol, se kur jam me nerva, ma mirë është mos mu nal, me fol, se sa mu shtyje sa në vene. Tash masi që u qetësova, tash hajde. Ta fali, normal që ta fali, se e di Okej. që se ke thonë me qëllim të keq. Po, mos të përsëriten ma qëto sane. E di Jo, që jo. s'përsëriten, e di Jo. që, po ma mërmenja që e ke thonë pa qëllim të keq, veç hajt, po tash me këqyrë hollë është pak për mu prek, po besoj, me menu ti pak hollë A di si kur ty me të krahasu me një, s'po di me kanë. Jo, o, që, jo be unë se menoj që ashtu Po, heq. po, po e kuptoj, po po Unë neve arsyeja pse po femrave o them, a pak. be- po që ata Se unë po- veç se jashtë e kam pak që të farë sanin që Mhm. bojnë hajgare sa në vene, që i kena flokët e bardha, që apo di unë, me zë s'presin njerëzit. E për që ata edhe ty kur të njiva, thash, "Qa, dul një komentu si ashtit mrena. Pa, A blen që ata u preka, se jo që na i sanë. mos tani, pa problem. Kështu që, Në rregull. jena në rregull. Tani, ta falje. Ajde.